Sa është shtrajt kjo rrymë? Pa qysh jo, pa vjen rrymë shtrajt, që keme bo tash? Kena shtetin e fort, për që ata. A shtet, tek shteti i fort është nalet edhe rryma. U kom qenë furnizues, kam furnizu krejt ndërmarrjen ndërtimore Kosova në Vushtrri. Se njerëz të cilët kanë vujt diçka i kanë ndihmu gjithkush. Ka shku i ka ndihmu, po s'i ka tregu që unë e pe ndihmoj. Tash me bo dikush mi ndihmu, the ti ndihmova unë, ti filani, ti ndihmova. Po krejt bota e përsh. Që po paguj rrymën. Pas kisha shtrajt kjo rrymë? Pa qysh jo, pa vjen rrymë shtrajt, që keme bo tash? Plus penale. E kena shtetin e fort, për që ata. Edhe na të bohëm ma të fort. Jo, ja kaloni shtetin? Po, na ja kalojmë, masi pagujmë. Po ndëgjoj që edhe pe nalin rrymën bre vlla? Po e nalin rrymën, se e shtet, tek shteti i fort është nalet edhe rryma. Si e sheh ti jetesën në vendin tonë me këtë qeveri që është? Pa, që ka me folë, na jem të vogël, na jem pensionera, neve s'na ngon kërkush. Që, si të dhe njeriu në penzi, di që ai ka vdek. A ja që ashtu shkon, se s'e pyt më kërkush. Sa merr pension, a muj me të pyt? Që ki me marrë, 150 euro. Sa kishe desht, që shkon me? 20 vjetë kom punu, 150. 150? Po. Valla jo ma shumë ta kisha. O, ja, me konë jo po, po tjetër kush jo. E çka ki punu? U kom qenë furnizues, e kam furnizu krejt ndërmarrjen ndërtimore Kosova në Vushtrri. Sa ka qenë e vështirë? 20 vjetë. Tregon pak për kohën, sa ka qenë e vështirë? O, koha atëherë u konë ndryshe, tash është ndryshe. Ka ndru edhe sistemet e njerëzve e krejt. A u bo tash ma mirë a ma keq se atëherë? Që, kur të merrsh një aspekt ka qenë atëherë ma mirë. Për çka? Hajde, Se shoqnia u konë me e mirë. Shoqnia u konë me e bukur, me e mirë, kem pas, s'kem pas pasuni, po kem pas shoqni. Tash ka pasuni, po s'ka shoqni. A u shndru në interes gati çdo gjë? O, po tash... Sa është dora për dorë? është historia gjatë me spjegu. Se na pina pika të shkurta. Se na vakina, po s'po du ti me të pengu. Po qështë? Sa është dora për dorë? Sa është ndima? Ndima, ndima atëherë për dorë ma mirë. Se njerëz të cilët kanë vujt diçka i kanë ndihmu gjithkush. Ka shku i kanë ndihmu, po s'i ka tregu që unë e pe ndihmoj. S'i ka tregu. Veç ja kalon edhe ditën mirë edhe ka shku. Tash me bo dikush mi ndihmu, the ti ndihmova unë, ti filani, ti ndihmova. Jo, po krejt bota e përsh. Atëherë jo, atëherë po ndryshe. Ndryshe. Po ka një temë tjetër. Tregom, a meritojnë vajzat hisa? Se janë mësu të në vendin tonë dije që veç a është djalë, tranohen krejt. Po. Se kanë çka mi lon. Atëherë vajzat edhe djemtë kanë qenë si me konë vlla motër. Nuk ka pasën dhunime sa të në qatë, ka ndoshta ka pasë, por ka qenë të fshehta, nuk është zbulu. Tash po zbulohet. E marria me e madhe që pe zbulojnë nëpër televizionet, po e thërë, jo kështu, jo, ka, jo, për mendimin tem, ajo është gabimi ma i madh. Meritojnë edhe qikat. Pa që që, mos që vajza është si vajzë, duhet gjithmonë me respektu, edhe mi dhonë pak prioritet më të naltë. A e kuptu? Po, po edhe mi dhonë hise sa djalit. Qyre, ato hiset dhe kuptohet, se secili fëmi, prindi që e ka, i ka njëjtën, pesë gishta me bo me pre, dhem edhe këtë tjetri. Edhe vajzës dush me ndimu. Edhe që shkon fis t'huj, se vajza është e huj. Po shkon në fis t'huj, dush me ndimu, dush me dhonë, qoftë se ki, qoftë se s'ki. Edhe thonë që vajzat janë ma shumë për prind se sa djemtë. A ja kuptohet. Se ato të djemtë si po hi nuset në mes. A ja kuptohet. S'po ka mo, a? A ja kuptohet se vajza është ma e flakt për prind. Se sa mashkulli. Nështë i kësit martohet, shkon në shpi t'vete, krijon familjen e vet, vajza prapë mendon, po, unë e kom një vajzë, e kom në Angli, po aja gjithmonë bisedon me mu. A djalin e kom tjetrin në... në jashtë i pasë. Po jashtë, ata ma rrallë më thrasin, se ndryshe se kanë familjen të vet, unë i kuptoj ata gjona, gjithë, ama vajza është tjetër. Ma, ma shumë e du vajzë se që i kom tre mashkuj. Që? E pas ka vetëm një vajzë. Vetëm. Çka do të thotë vajza për juve? Hajde të përmbyllim me një fjalë. Po jetë, jetë, jetë. Gjithçka. Gjithçka. Çdo gjë. Është vajza. Se për prind ajo është. Ajo është më e flakt, më e djekt. Po? Faleminderit shumë për kohën. S'ka përse ditën e mirë çdo të mirë. Gëzohem edhe me qenë i mirë. Gjithashtu, kënaqësi dhe për neve së patëm. Faleminderit.